Mizumi keshat, pjesës tretë. Braziliani Silvinho pritet të jetë trajneri i ri i kombtares shqiptare të futbollit. Një ish lojtar i njohur në Europë, e ka nisur me futbollin e luetur te Corinthians në Vendlindje, më pas në kontinentin e vjetër është aktivizuar me Arsenalin, është aktivizuar me Celta Vigun, më pas ka fituar dy Champions me Barcelonën dhe e ka mbyllur me futbollin e luetur te Manchester City në Vendlindje. Silvinho dhe City njohu edhe Roberto Mancini, i cili në vitin 2014 e ftoi të ishte pjesë e stafit teknik të Interit. Më herët si bashkpunëtor si timos trajner Silvino kishte punuar me brazilianin Chiichi, ai që sa vëmbylli edhe këtë uh, Kubote si trajner i Brazilit. Uh, Silvino është uh, një 48 vjeçar që ka drejtuar në Europë uh, për pak muaj skuadrën e Leonit, më pas ka provuar edhe ekipin e tij të parë aty edhe uh, ku është formuar si futbollist uh, Corinthians, ta drejtoi si trajner gjithashtu edhe aty pa shumë sukses. Tani hapi i tij i radhës si trajneri i parë pritet të jetë një kontratë jo më një skuadër klubi dhe me shumë mundësi në ditët e para të janarit ai do të firmosë edhe kontratën me Federatën tonë të futbollit për të udhëhequr Shqipërinë në eliminatore drejt Europianit të vitit 2024 që luhet në Gjermani. Po kush është Silvinjo, çfarë personazhi dhe çfarë trajneri do të kemi, do të kemi në muaj të ardhshëm në krye të stolit kuqezi? nga bashkëpunimet që ka pasur me Çiçin, me gjithashtu edhe me Roberto Mancini, bëhet fjalë të paktën publikisht duket si një njerëz i cili e ka qejf punën, metodikën, një taktikën dhe duhet jetë edhe teorician i mirë i lojës bukur. Nuk e dim tani pas dy përvojave si trajneri i parë te Lioni edhe te Korinthias ku nuk ka arritur dot të aplikojë idetë e tij dhe, dhe, ti dhe lojtarët ta ndjekin se sa i aftë është nga pikpamja karakteriale, që të udhëheq një grup lojtarësh ka drejtuar klube më herë ndërsa tani do të ketë rolin e një përzgjedhësi uh, skuadre uh, kombëtare që do të thotë lojtarët do të ketë uh, më pak ditë në dispozicion se sa uh, një trajner klubi është uh, me 2 anë medalje kjo përzgjedhje e Federatës Shqiptare të Futbollit për të marrë brazilianin si trajner të parë Nga njëra anë kemi një teknik i cili në dy përvojat e tij si trajneri i parë nuk ka pasur rezultate, nga ana tjetër kemi një trajner relativisht të ri në që do të provojë që stolin e Shqipërisë ta shfrytëzoi edhe si mundsi për të bërë mirë në mënyrë që më vonë të hapen dyert e ndonjë klubi të rëndësishëm në Europë apo në ndonjë kontinent tjetër. Diçka tjetër që duhet të përmendur është edhe fakti se sa i motivuar do të jetë Silvinho për për të kërkuar lojtar të ri për të njohur futbollistë me origjinë shqiptare anë mbanë Europës apo edhe më tej të të arriti bind të këta çuna të ri që të bëhen pjesë e kombëtares dhe sa i fort do të jetë stafi që do ta rrethoj për ta ndihmuar në të gjitha këto punë. Në një intervistë të tij në vitin 2014 lexova diçka interesante ku sipas brazilianit trajneri ideal duhet të ketë këto karakteristika, duhet të jetë baba si Raikard me cilin ka punuar te Barcelona, të ketë kujdesin deri në manin e përgatitjeve të ndeshjeve, uh, si që ishte trajneri Guardiola, inteligjenca në drejtimin e grupit uh, si francezi Arsene Wenger te Arsenali, apo uh, edhe intensitetin dinamik të Mancinit, me cilin ka punuar si uh, lojtar, por e ka pasur edhe si trajner të parë kur ky i fundit uh, Silvinho ishte ndihmës uh, trajner i Interit. Uh, ne mbetet vetë se ti urojm suksese Silvinhos, sapo zyrtarizohet si trajneri i Shqipërisë dhe shpresojmë me që na është mbushur mendja që kemi një grup të fortë lojtarësh, po edhe një short të favorshëm për në eliminatorët e Europianit Gjemani 2024, që si lëgjinjo të jetë njeriu i duhur për të nautë hequr drejt suksesit. Kjo është video e fundit për këtë vit dhe unë ju rojë gëzuar vitin e ri dhe shëndet